Qeveria Majkur, Qeveria e Idealeve të Dhjetorit. Kryetari i Partisë së Unitetit Kombëtar Idajet Beqiri konsideron dorëheqjen e Nanos akt civil të kryer në kohën e durr që nuk u imponua nga politika e rrugës së Berishës. Sipas Beqirit, politika e mbrapshtë e leadershipit të Partisë Demokratike tashmë po izolohet nga faktori ndërkombëtar. Si faktor kryesor për të arritur dialogun pozit-opozit, kryetari i Unitetit Kombëtar Idajet Beqiri sugjeron largimin e Berishës nga politika dhe aktivizimin e intelektualëve për pajtimin kombëtar.